Banorët e Drnovës, fshatit të njohur në juglindje të vendit, kanë vendosur të ruhen me polici private. E gjithë kjo ka ardhur për shkak të vjedhjeve të shumta të banesave të fshatit të Drnovës. Ky është Ernesti Janaqi, banori i Drnovës, megjithëse nuk është larguar nga zona. Ka pajtuar një polici private duke rrethuar kështu banesën e tij me kamera sigurie. Ai tregon se të njëjtën gjë kanë bërë pjesa më e madhe e banorëve të fshatit, pasi vetëm kështu ndihen më të sigurt nga grabitësit e banesave. Vin na vjedhin. Kan vjedhur shumë shtëpi këtu në Drnovë. Bile vin me gjithë fugoni, marrë me televizor, me lavatriqe, me frigorifer. I shikojnë dyja, po kanë frikë. Kanë frikë të flasin, ata i ngarkojnë makinën dhe ikin. Edhe nga jo e keqe, i vum kamera. Tani ju paguani çdo muaj, nëse po sa? Paguajmë çdo muaj, nga 75.000 lekë. Ka shumë banorë të Drnovës që kanë bërë? Ka shumë, shumë, po, mund t'jenë bi 80-90-100 mund t'jenë. Shtëpi që ruhen në këtë formë? Që ruhen në këtë formë. Situatën shqetësuese e pranon edhe kryeplaku i fshatit Vangjel Nasi, sipas të cilit, pas vendosjes së kamerave të sigurisë, vjedhjet e banesave janë minimizuar. Gjatë viteve të mëparshme këtu janë bërë shumë vjedhje dhe për këtë arsye njerëzit kanë vendosur që shtëpitë e tyre që janë në emigracion të ruajnë me polici private. Kjo është mënyra më e mirë për të ruajtur banesat e tyre? Deri tani ka dhënë rezultatin e duhur, sepse me vendosjen e këtyre kamerave nuk ka pasur më vjedhje të këtyre banesave. I ndjekin edhe me celular nga ndonjë nga janë, për ndonjë ndërhyrje, për ndonjë... Ti jenë të siguruar, domethënë. Banesat e emigrantëve gjithmonë kanë qenë prej e grabicëve. Dhe në këto kushte ato kanë qenë të detyruar të ruajnë me... Të ruajnë me kamera sigurie. Vjedhjet e banesave të emigrantëve janë kthyer në shqetësim edhe për policinë lokale. Shënjestër e grabitësve kanë qenë edhe shtëpitë e fshatrave Boboshtic, Dar dhe Voskopoj.